tona civile në Evropën pe Qinë. Për dinamikën e ngjarjes, motivët, shkaqet dhe gjitha tjera do duhet presim rezultatet e hetimit që po zhvillon prokuroria dhe shërbimi kontrolit të brendshëm në burgje. Gjej rastin të falenderoj policinë e shtetit. Forcat forcat operacionale të drejtorisë përgjithshme të burgjeve dhe të gjithë stafet tona për menaxhimin e kësaj situate të rëndë. Tani ju lutem, un jam ministri, ju lutem. Un jam ministri i drejtësisë që kam në përgjithësi administrimi sistemin e ekzekutimit vendimeve penale në Shqipëri dhe nuk jam prokurori. Sigurisht, të gjithë mekanizmin e ngjarjes dhe zbardhjen e plot të dinamikës se si ka hyrë arma, si ka ndodhur ngjarja, kur ka ndodhur ngjarja dhe gjitha, tashmë janë çështje që i përkasin hetimit. Dhe un në këtë deklaratë të shkurtër nuk dua të cenoj asnjë element të hetimit, sepse do të ketë, besoj, në orët në vazhdim, pasi të merret pyetje edhe i dënuari, do të ketë një komunikim me opinionin publik, për asha do të lejoj hetimi lidhur me këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur sot në Peqin. Ka rënë siguria përderisa flasim me një grup të sigurisë lartë, ndërkohë arma e krimit vjen përmes dronit. Përse u vendos pikërisht në këtë regjim të posaçëm një dënuar me burgim përjetshëm dhe në çka kohë është transferuar në këtë burg? Sokol Mjacaj ka qenë duke vuajtur dënimin në JVP-n Peqin. Dhe duat ju bëjmë me dije nëse nuk e keni informacionin, në JVP-n Peqin që është burgi sigurisë lartë, ne kemi edhe regjim posaçëm. Dhe kur është vendosur Sokol Mjacaj në këtë regjim? Dhe procedura e vendosin në regjim posaçëm, duhet ta dini, pasi del urdhri i ministrit dhe i komunikohet drejtorit përgjithshëm burgjeve, fillojnë procedurat e zbardhjes urdhrit dhe vendosjes në regjim të posaçëm. Sigurisht që sot ministri i drejtësisë ka urdhruar vendosjen në regjim të posaçëm për ngjarje të tjera që lidhen me të dënuarin Sokol Mjacaj, për të cilat në urdhrin tim të vendosjes në regjimin e posaçëm dhe në materialin që shoqëron urdhrin tim, janë të detajuara cilat kanë qenë arsyet se pse un kam disponuar vendosjen në regjim të posaçëm të këtij dënuar. Për çfarë informacion zoti ministër se Sokol Mjacaj brenda burgut ishte i përfshirë në veprimtari kriminale? Atëherë pse nuk u nxitua për vendosjen e tij në regjim të posaçëm? Sepse ka një procedurë e nderuar gazetare për vendosjen e një personi në regjimin të posaçëm, procedurë të cilën jam i detyruar ta zbatoj sipas ligjit. A ishte komunikuar sot kjo procedurë dhe ky vendim zoti Manja përpara se të kryente ngjarjen? Sigurisht edhe mënyra e komunikimit të vendosjes në regjim posaçëm ka një procedurë caktuar që e vazhdon drejtoria e përgjithshme e burgjeve në momentin që zbardhet urdhri dhe vendoset në regjim posaçëm. Kjo është ajo që kam unë për sonde për të komunikuar me ju. Ju lutem, të gjitha këto detaje, për orën, për dinamikën dhe për gjitha, ju lutem mos më bëni pyetje që cënojnë hetimin që po zhvillon prokuroria në bashkëpunim me ne dhe me policinë e shtetit. Zoti Manja, ndini përgjithësi morale ju si ministri i drejtësisë duke ndodhur një institucion të sigurisë së lartë në Peqin, cila do të jetë përgjithësia e drejtuesve të këtij burgu? Un jam këtu sonde dhe do të jem edhe ditët në vazhdim për të nxjerrë të gjitha përgjegjësitë ligjore administrative të institucionit që menaxhoj unë. Përgjegjësitë e tjera të natyrës penale sigurisht i takojnë organit hetimit me të cilin po bashkëpunojmë ngushtësisht edhe në këtë moment që flasim. Sa na takon ne për të nxjerrur përgjegjësitë ligjore, administrative, qoftë edhe penale, do t'i shkojmë deri në fund kësaj ngjarje. Shumë faleminderit. Ministri që keni kaluar buxhet në sigurinë e lartë. Po, është e vërtetë. Po, është e vërtetë. Ka informacione nga buxhet në ngjarje të tjera? Jo. Ndoshta kjo ngjarje e përshpejtoi nxjerrjen e urdhrit për vendosjen për rritjen e nivelit gatishmërisë në institucionet e burgjeve që janë institucione të sigurisë kombëtare, sepse kjo është një praktikë që bëhet çdo vit në prag të festave. Por kjo ngjarje sigurisht që e shpejtoi nxjerrjen e këtij urdhri për të kaluar në një nivel tjetër gatishmërie të rendit dhe sigurisë në burgje. Por dua ta them qartë, të gjithë familjarët e dënuarve që janë në institucionet tona, të qetësohen, sepse kjo është ngjarje, sigurisht ngjarje e rëndë, dhe ata janë shqetësuar për njerëzit që ato kanë në këto institucione,
që situata e rendit dhe sigurisë, jo vetëm në EVP në Peqin, por në të gjitha burgjet tona është në kontroll. Dhe e fundit, sa i takon regjimit posaçëm 41 bis. Kanë filluar që pardje me disponimin për vendosjen e personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore, që cënojnë rendin dhe sigurinë në EVP, apo që kryen vepra penale duke qenë duke vuajtur dënimin me vendosjen regjim posaçëm, janë vendosur dytë parët, në ditët vazhdim do të ketë të tjerë që do t'i nështronë këti regjimi. Do të zbatojmë në mënyrë korrekte dhe të prerë ligjit. Shumë faleminderit.